Përshëndetje shkues të nderuar me debatin e drejt për drejt argument këtu në TVM2 dhe TVM2 sa. Mosmarja e datës për fillimin e negociatave me Bashkimin Evropian dhe shpallja e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare, aktualitetin politik në Maqedoninë e Veriut e ka bërë më të ngjeshur e në veçantisht rritë rrugtimi dinamik sa i përket organizimit, mbajtjes dhe pritshmërit nga zgjedhjet e 12 prillit. Opozita ka mirëpritur shpalljen e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare, me që këtu sheh shansin për ndërimin e pushtetit. Mirpo, deri tek fitoria e 12 prillit, partive politike umbetet edhe shumë çka në përgatitjen dhe aktivitetin e dendur që do t'i mundësonte arritjen e një suksesi që do t'i garonte marrjen e timonit në udhëheqjen me shtetin gjatë 4 viteve të ardhshme. Sa është i mundur bashkëpunimi mes subjekteve politike shqiptare e në veçanti të atyre opozitare për zgjedhjet e 12 prillit? A ka mundësi për koalicione parazgjedhore dhe cili do të ishte determinanti kryesor për konsolidimin e opozitës shqiptare në këto zgjedhje të parakohshme parlamentare? Çka do t'i ofrohet dhe ku do të fokusohet platforma zgjedhore e opozitës shqiptare? Të gjitha këto dilema do t'i shtjelloj në minutat në vazhdim në bashkëbisedim me kryetarin e Lëvizjes Besa, zotin Bilal Kasami. Zotin Bilal, mirë se erdhat në argument. Mirë se u gjetëm, faleminderit për ftesën. Zotin Bilal, a u më këmp politik bërja e vendit në Maqedoninë e Veriut pas jos së Brukselit? Për pushtetin dhe për partitë qeverise, ishte një goditje fuqishme ajo të cilën e morën si mesazh nga Brukseli, edhe pse doli më vonë që pritjet ishin të ngritura lart, pa pasur ndonjë garancë të fuqishme nga gjitha qendrat europiane. Duke ditur që në kontinuitet Parisi zyrtar kishte pikpyetjet e tij, kishte hezitimet për vazhdimin e procesit të zgjerimit të Bashkimit Evropian, vetë kryeministri dhe partneri tjetër i koalicionit BD, në këtë rast zëvendës kryeministri, veç që nuk thonin se është punë e kryer, në disa momente edhe thonin edhe kështu, dhe veç më që nuk e vendonin vulën se kjo është çështje e mbaruar. Por, ajo që ata nuk e llogaritën mirë ishte se në Bashkimin Evropian, jashtë dilemave dhe kalkulimeve të brendshme, ata edhe më tutje vlerësojnë fuqishëm atë që ka ndodhur në vendet antare. Dhe nëse për ne këtu në Shkup, si shembull negativ që janë disa në procesin eurointegrues, Bullgaria, Rumania dhe vende tjera, të cilat jo që i plotësuan standardet për të qenë pjesë e familjes europiane, po del që vendet me një demokraci më të zhvilluar, si që është Franca, ato këtë e kanë si shembul negativ. Pra ata, përderisa ne mendojmë se nëse u fut Bullgaria dhe Rumania pa i plotësuar standardet, atëherë duhet edhe neve të na shqyqojnë përmes gishtave, si që thot populli, dhe të na pranojnë si të tillë, dhe harrojmë që vendet si Franca mund të tolerojnë një, dy apo tre vende, por kur vi një moment i thonë mjaft, dhe duhet që këto vende o do të jenë me një demokraci të zhvilluar, o do të plotësojnë kushtet të cilat i kërkojmë, o mjaft importuam probleme nga vendet të cilat, edhe pse më vonë janë pjesë e Bashkimit Evropian, nuk ka mekanizëm që të detyrohen që ata të ecin përpara procesin e demokratizimit të vendit. Prandaj, vlerësoj që edhe njëherë që pritjet ishin të jo realta, po jo reale, dhe qeveria duke vlerësuar vetëm atë të cilën e bëri me dy marrëveshjet me fqinjët, Bullgarinë dhe Greqinë dhe ndryshimet kushtetuese, vlerësoj se do të kap në emocion vendet e Bashkimit Evropian,
dhe ata do të mbillin syt para asaj të cilën ata e kërkojnë si standard dhe kriter për një vend të ri antar. Prandaj vlerësoj që këto pritje fatkeqësisht vetë qeveria dhe eksponent të lartë nga kryeministri, zëvendës kryeministri, eksponent të tjerë, ministri jashtëm i quan shumë lartë dhe realiteti ishte krejtësisht tjetër dhe u ballafaqua me atë realitet pas vendimit për mos marrje të datës. Zotri Kasami, përveç hamendjes së disa shteteve antare të BE-s të kryesuar nga Franca për mos dhënien e datës për fillimin e negociatave me Bashkimin Evropian, ju si lëvizje BE-sa ishit shumë kritik dhe gishtin dhe kritikat më të mëdha i adresuat edhe tek leadershipi vendas për dështime, duke theksuar këtu në veçanti mungesën e reformave të rëndësishme në gjyqësor dhe në administratë. Me çka këtë e arsyetoni? Po edhe një herë vlerësoj që qeveria duhet të ishte shumë e kujdesshme me gjitha veprimet e saj në periudhen kur pritej marrja e datës. Pra kjo qeveri detyrimisht nëse do të kishte një qasje shtet formuese dhe një qasje e cila do të ishte në interes të qytetarëve, do t'i haronte të gjitha interesat klanore, partijake dhe interesat individuale të atyre të cilat janë pjesë e qeverisë. Fillimisht do të kishte një dogurci të plot mbrenda gjitha partive pjesë të shumicës qeveritare që gjitha veprimet të jenë në drejtim të asaj që vendet e Bashkimit Evropian të binden se Maqedonia është e gatshme të jetë pjesë e familjes evropiane. Nuk mundet që të tolerojmë apo nuk mundet që të pranohet nga vendet e Bashkimit Evropian në momentet më kritike të na ndodhin raste, skandale të cilat në momente mirnin edhe dimenzione komike, të futet në një proces të korrupsionit personazhi i cili ishte kryesor për luftë kundër korrupsionit, në kohën kur ne dim se çka bëri shteti për të larguar një qeverisje, një garnitur që edhe mbranda dhe jashtë u etiketua si një garnitur që kishte kapur shtetin dhe kur ti ndërton një mekanizm special dhe kur edhe ai mekanizm special bie mbranda pra qarku të korrupsionit, atëherë nuk e di se cili do të ishtë ai vend europian që do të vlerësonte se një shtetë si Maqedonia e Veriut është e gatshme të jetë pjesë. Për më shumë, edhe mund të këtë qenë, nuk them se jo, po vetë kryeministri ka akuzuar në rrethana tjera një funksionar të lartë të BD-s për rast korruptiv të cilin më vonë u pas ai emrua si rasti pacient. Dhe po ki kryeministër në bisedime për formatimin e qeverisë, këtë personazh komik e vendon në krye të procesit eurointegrues. Më vonë në procesin i cili e përfshihur e prokurorin speciale, doli që përsëri një figurë shumë e lartë, figura tjera, po një figurë shumë e lartë, brenda partisë qeverisë së LSDM-s, ishte e përfshirë në rastin shfaqja korrekte. Nën kryetarje kuvendit të Maqedonisë. Dhe, kur nuk është që nuk mund të ndodhë, sepse ndodhë edhe në vendet e Bashkimit Evropian rastet të tila, po qasja karshi këtyre situatave është komplet ndryshe. Ne dim se çfarë ndodhi me Austrinë, me qeverinë atjeshme, vetëm për një situatë kur kishte një montim të zëvendës kryeministrit të qeverisë dhe dha dorëheqje dhe jo vetëm ai, po shkoi komplet qeveria dhe u shku në zgjedhje të parakoshme. Dhe në situatën kur Maqedonia ballafaqohet me akuzë formale ndaj një funksionari kaq të lartë të parlamentit, partia në këtë rast LSDM në mënyrë shumë them të papjekur deklarohet se e largon nga gjitha funksionet partijake, por një herësh ajo edhe më tutje mbetet nën kryetare parlamentit dhe mbetet me imunitetin e deputetit. A thua vallë se si
ajo do të mbrohet para organeve të drejtësisë duke pasur imunitetin e deputetit. Pra, në këto situata, në të cilat gjendej Maqedonia, nuk guxonim ne të bënim gabime të tilla. Dhe fatkeqësisht po them që këtu vin në shprehje lidhi i famshëm i Marfit ku thot nëse në momentet janë aq tragjike që nuk mendon se mund të bëhet edhe më keq, ajo i ndodhi Maqedonisë. Pas një qeverisje diktatoriale të qeverisë VMRO-BDI, nuk mund të pritej se mund të na ndodhë më keq dhe fatkeqësisht na ndodhi më keq me prokurorinë speciale, me një kryeministër i cili erdhi me përkrahje të mbrojtshme dhe të jashtme për të luftuar korrupsionin dhe po i njëjti kryeministër, po i njëjta qeveri, LSDM-BDI tani po vazhdon. Pra të etiketohet si vazhdimësi e qeverisë së korruptuar VMRO-BDI. Zoti Kasami, ju për gjitha këto dështime që po flitni, sikurse nuk kërkuat dërheqjen e personave të cilët i apostrofuat, por ndoshta edhe u kënaqët me shpallin e zgjedhjeve të parakohshme parlamentare. Ne sigurisht që këtë që e them edhe në studion e juaj e kemi thënë edhe publikisht që nuk guxojmë që të ecim procesin eurointegrues me një personalitet të cilin vetë kryeministri e akuzoi për korrupsion dhe akuzoi se ka keshpërdor pozitën zyrtare. Pra, vetë kryeministri ose duhej të dalë të sqaroj opinionin se ka ndodhur ndonjë keshkuptim se nuk e ka pasur për këtë zëvendës kryeministër ose duhej që të jetë më i kujdesshëm me deklaratat e tij. Pra, ne në vazhdimsi kemi thënë që të vlej ligji për të gjithë, pa marrë parasysh a janë kryeministër, kryetar kuvendi, deputet, ministre, e kështu me radhë, ashtu si vlen për gati gjitha shqiptarët të cilët janë në përburgje. Pra, përderisa në burgjet e Maqedonisë i kemi plot e përplot me shqiptarë të pafajshëm, ne sot në pushtet kemi njerëz të cilët janë me padi në proces e sipër. Pra, shqiptarët burgosen dhe pastaj konstatohet fajësia, kurse këtu ne kërkojmë prezumpcionin e pafajësisë. Po përse ndodhen rastet e montuara plot të cilat janë për shqiptarët dhe shqiptarët tërhiqeshin zvarr edhe nëna tona, siç ishte rasti me monstrën, zvarr pa u konstatuar sa janë fajtor apo jo, dhe sot ne kemi rastin me Katica Janevën e cila i pra shfrytëzon të gjitha beneficionet që ja jep lidhja dhe pozita e rëndësishme ajo të cilën e kishte. A mund ne ta krahasojmë atë e cila fotografi e cila ishte në rastin e monstrës ku një motër e jon me mbules tërhiqe nga dy policë, pra të forcave speciale dhe në të njëjtën kohë me sa kujdes ja hapnin derën pra një police Katica Janevës dhe ta shohim se e para ishte pafajsisht e akuzuar dhe e dyta pra bëri që qytetarët e Maqedonisë së Veriut të jenë më të dëshpruarit në historinë e këtij shteti dhe përsërin e trajtojmë me kujdes, pra duke respektuar të drejtën e saj dhe atë që ende nuk është shpallë pra e fajshme. Vlerësoj që atë me të cilën u ballafaqu kjo qeveri, në vazhdimsinë kemi denoncuar dhe në vazhdimsi kemi kërkuar që personat përgjegjës të jenë, të japin llogari, të jenë, të ballafaqohen me dështimet e tyre dhe të ecin proceset juridike përpara, nëse konstatohet se nuk janë fajtor, atëherë pse jo mund të edhe t'i rikthehen politikës. Zotri Bilali, është e pritshme që këto kritikat t'i adresohen pushtet mbajtësve dhe që ata të japin llogari dhënje për dështimet eventuale. Por më intereson vlerësimi juaj se sa opozita ka faj për mosmarrjen e caktimit të datës dhe a ka mund të opozita ta ndihmoj këtë proces? Po, ndoshta edhe ka mundur të ndihmoj si kur të këshim dalë në protesta dhe para afatit kur pritej të merë datën e të kërkonim dorëheqjen e qeverisë, të ketë zgjedhje të parakoshme, të bëjmë një qeveri të re cila ndoshta do të ishme përgjeshme. Për ndryshe, opozita ka qenë ndër më konstruktive në gjithë procesin deri 15 tetor ku pritej marrja e datës. 15 qershor, pastaj edhe e radhës. Pra, ne si opozit në vazhdimësi kemi qenë konstruktiv deri në atë mas sa që
në momente ne paguanim edhe çmimin e konstruktivitetit ton. Pra në asnjë moment opozita, veçanarisht ajo shqiptare, dhe këtu mund të flas me kompetencë të plot, Lëvizja Besa nuk ka bërë ndonjë veprim me të cilin do të rrezikohej marrja e datës. Prandaj vlersoj që nëse ne kemi qenë aq konstruktiv dhe përsëri mund të ketë zëra kritik nga qeveria, e them përsëri atë që thash në fillim, se ndoshta është dashur atëherë që në fillim ta kuptojmë se kjo qeveri nuk ka kapacitet që ta çojë vendin para, edhe më herët të kërkojmë zgjedhje të parakoshme, edhe para qershorit që ndoshta në tetor të merrnim datë. Sot e Kasami si rezultati jo së Brukselit dhe takimit të liderëve të partive politike me presidentin, ku dhe u shpadhen zgjedhjet e parakoshme parlamentare me 12 prill të vitit 2020. Mirë po kohet të fundit ka si një lëvizje dhe disa paralajmërime, duke filluar që nga kryeministri Zoran Zaev për mundësinë e luajtjes së datës së mbajtjes së zgjedhjeve të parakoshme parlamentare me arsyetimin për ratifikimin e protokollit për antarësimin e vendit në NATO. Më intereson se sa për opozitën është e pranueshme shtyrja eventuale e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare? Për hir të së vërtetës, janë diskutuar gjitha këto mundësi në takimin e liderëve tek presidenti, dhe jo rastësisht u zgjodh data 12 prillit, sepse kishte edhe oferta të tjera që zgjedhjet të jenë në dhjetor, të jenë dikun në fund të shkurtit, kur mbaronte periudha 100 ditore qeverisë teknike, nëse shpallishin më një herë pas takimit të liderve, pastaj kishte propozim edhe për mars, dhe duke i diskutuar gjitha këto mundësi, veçanarisht situatën në Spanjë, ku e dim që këtë muaj janë zgjedhjet e jashtëzakonshme dhe pritet mbrenda dhjetorit të konstituohet parlamenti i ri, të krijohet shumica e re që mbrenda dhjetorit të kalojë edhe ratifikimi i fundit i protokollit për qasje në NATO, që pastaj të ketë kohë edhe të i njëjti të ratifikohet edhe në parlamentin e Maqedonisë. Unë vlerësoj që ka kohë, afatet mund që të plotësohen, deri me edhe atë version që jep krye parlamentari me 11 shkurt të shpallën zgjedhjet, edhe pse edhe këtu ka dilema, diskutime të cilat nuk e di përse partijet qeverisë pa një koordinim të brendshëm brenda shumicës qeveritare nuk dalin me një qëndrim, pra edhe këtu siç duket po tentohet që të krijohet një opozitarizëm brenda partive të shumicës qeverisë, derisa kryeministri thotë se zgjedhjet shpallen 45 ditë para 12 prillit, del kryeparlamentari thotë jo, thotë duhet 60 ditë. Pra, edhe këtu unë mendoj se është një lloj e krimit të opinionit publik apo defokusimit të opinionit, cila do të qoftë datë edhe 45 ditë edhe 60 ditë, vlerësoj se ka kohë të mjaftueshme që në Spanjë të kalojnë gjithë ato procedura në parlament, të njëjta të kalojnë edhe në parlamentin e Maqedonisë para se i njëjti të shpërbëhet dhe i njëjta të deponohet në Washington. Zgjedhjet e 12 prillit po vlerësohen si tetë domethënëse dhe të rëndësishme për vendin. A ka rrezik që me këto zgjedhje Maqedonia të shkojë mbrapa apo të të vazhdojë rrugtimin e saj të një Maqedonie evropiane? Sigurisht që në situatën e Maqedonisë rreziku është evident dhe gjithmonë e ballafaqohemi me rreziqe të tilla, duke pasur parasysh që ende nuk është gjetur një elit politike, një leadership i cili para interesit individual dhe partijak do të vendoj interesin e shtetit. Kur e them këtë, kam parasysh që me 12 prill qeveria e Maqedonisë duhet të ndaj atë që do të tentoj me çdo kusht të fitoj zgjedhjet, apo do të mundohet që të organizoj zgjedhje, jo vetëm zgjedhje të ashtu siç etiketon mos ketë dhunë, mos ketë konflikte të cilat i kemi parë në të kaluarën zgjedhje, po të jenë zgjedhje të gjithë pranueshme, pra nga gjithë aktorët politik të jenë të pranueshme, dhe për të qenë të tilla, sigurisht që pesha dhe bara kryesori bie qeverisë. Po ndëgjojmë ditëve të fundit që kemi edhe një mundësi të dytë në maj në samitin e radhës që eventualisht të ketë një përgjigje pozitive dhe që të bindim edhe shtetin e fundit, në këtë rast Francën. Punë vlerësoj se përsëri them
vendimmarrja apo vend, ajo që është vend, vendimtare është në dorë të qytetarëve të Maqedonisë së Veriut, në këtë rast pra në dorë të qeverisë. Kur e them këtë, e kam parasysh që para majt pra janë zgjedhjet e 12 prillit dhe unë do të kisha dashur edhe një herë do t'i bëj apel kryeministrit dhe partive qeverisë që edhe me kushtin që ti humbin këto zgjedhje të angazhohen maksimalisht që të organizohen zgjedhje të lira, fair dhe demokratike, zgjedhje të cilat do të pranohen nga të gjithë dhe të tregojnë se para interesit për të qenë pjesë e pushtetit kanë interesin qytetar, nëse qytetarët kërkojnë rotacion politik, ta pranojnë atë rotacion politik, të vinë elitë e re politike dhe të japim një mesazh kërshim Brukselit se Maqedonia është e gatshme dhe qytetarët e Maqedonisë së Veriut kanë vullnetin që të plotësojnë kriterin bazë të një demokracie të zhvilluar dhe ato janë zgjedhjet e lira, fair dhe demokratike. Pra, vlerësoj që kemi edhe një shans dhe ato, ajo shans është me 12 prill të organizojmë zgjedhje të cilat do të jenë të pranuar nga të gjithë dhe të cilat do të jenë shembull se si një vend që pretendon të jetë antar i Bashkimit Evropian mund të organizojë ato zgjedhje dhe ne dim që se si organizon zgjedhje të tilla në gjithë vendet e Bashkimit Evropian. Zotri Kasami, përveç që disa herë dhe publikisht keni kërkuar nga qeveria aktuale për të siguruar zgjedhje fair demokratike të pranueshme për të gjithë pjesëmarrësit në procesin zgjedhor, një gjë të tillë bëhet edhe nga tani mund nga studioja e argumentit, gjithashtu keni paralajmëruar dhe pritni, jeni optimist se mbas 12 majt në Maqedoni do të ndodhin ndryshime rënësore sa i përket edhe strukturave udhëhecse të partive, qofshin ato shqiptare, por edhe të dy partive më të mëdha maqedonase, VMRO-DPMN dhe LSDM. Në çka e bazoni këtë vlerësim? Sigurisht që zgjedhjet e 2016-s ishin zgjedhje të jashtëzakonshme me plot kuptimin e fjalës. Sepse Maqedonia balafaqoj me një situatë jashtëzakonshme, ne dim që ato zgjedhje u prolonguan për disa herë dhe ndodhen në një situatë kur kishte protesta të përdishme, kur qytetarët dolën rrugëve të qyteteve të Maqedonisë për të largua, për të kërkuar largimin e një qeverie diktatoriale siç ishte qeveria e VMRO-BD-s. Tani më jemi në një situatë tjetër kur organizojmë zgjedhje në kushte pak më të relaksuara. Dhe pse vlerësoj se është koha që të kemi një mundësi të tillë për ndryshim të leadershipit edhe brenda partive politike Maqedonasë në këtë rast, qoftë LSDM dhe VMRO. Sepse në kampin e opozitës atë hershme, tani më pjesë e qeverisë, për shkak të rrethanave në të cilat organizoheshin zgjedhjet, nuk ishte shumë besim se mund të fitojnë ato zgjedhje dhe aty u futën grupacione të ndryshme, u futën klane të ndryshme, u futën njerëz individ të ndryshme dhe nuk ishte një mekanizëm të shëndosh të filtrimit dhe të vendosjes së standardeve se kush do të jetë pjesa e saj. Kishte situata kur edhe eksponent të fuqishëm të qeverisë paraprake, jo vetëm në pjesën shqiptare, ne dim që komplet partia, do të thonë që ishte pjesë në qeverinë e Gurevskit, kaloi tani më bashkëqeveriste me LSDM-n, por edhe eksponent Maqedonas, të cilët llogariteshin si tajkun të qeverisë Gurevskit, kaluan në pozita të larta në qeverinë e Zoran Zaevit. Tash vlerësoj që Zoran Zaevi, LSDM-ja, pse jo edhe Mickovski dhe VMRO-ja kanë mundësi në kushte pak më të relaksuara t'i vlerësojnë njerëzit të cilët do t'i vendojnë në ballë të proceseve njerëz të cilët do të reflektojnë vullnetin e pakontestueshëm të qytetarëve të Maqedonisë së Veriut. Dhe vullnet është që Maqedonia e Veriut të jetë vend antare i Bashkimit Evropian dhe i NATO-s. Dhe këtu unë besoj edhe një herë që para interesit për të fituar këto zgjedhje, interes i cili mund të detyroj pushtetin që të bëj kompromise në dëm të qytetarëve me grupacione të ndryshme, me klane të ndryshme, ka për hir të së vërtetës edhe për informim të opinionit publik, ka edhe informata të tilla që qeveria e Zoran Zaevit, edhe LSDM, edhe BDI po bëjnë kalkulime, po bëjnë tentime
që përsëri t'i kthejnë në fushbetej, t'i themi, apo në zgjedhje individ të cilët kanë dosje kriminale. Pra, ka bisedat të tila që mund të na rikthehen skenar kur në të kaluarën pra njerës me dosje kriminale para zgjedhjeve, një kohë shumë të afër, dhe më thonë një javë apo 10 ditë, një muaj para zgjedhjeve, lëshoheshin nga burgu dhe kërkush nuk e dinte se me urdhër të ku janë lëshuar nga burgu për të kërcnuar qytetarët, për të krijuar një frikë tek qytetarët. Pra, unë edhe një herë bëj apel qeverisë, partive të shumicës qeverisë, që para interesit partijak, interesit individual dhe klanor që mund të kenë të vëndojnë interesin e qytetarve dhe këto zgjedhje të bien në skenë elitat të reja politike të cilat do të kenë aftësin, vullnetin dhe gatishmërin që Maqedoninë të bëjnë vendin antar të Bashkimit Evropian ashtu si shpresojmë se do të bëjnë në fillim të vitit 2020 vend antar i NATO-s. Maqedonia e Veriut është në pritje edhe të ratifikimit të protokollit për antarësim në NATO, po gjithashtu një pritje madhe është edhe samiti i radhës i BE-s në maj në Zagreb në vitin e ardhshëm. Zëri Kasami, këto dy tema, a do të jenë dominante edhe në këtë fushatë zgjedhore? Më konkretisht më intereson se çka do t'i ofrohet elektoratit? Po, tash është pak qesharake kur Bëdi dhe Ali Ahmeti edhe më tutje lejtmotiv të politikë bërjes të tyre kanë NATO dhe BE. Ne edhim që në të kaluarën në disa raste, lideri Bëdis ka thënë që nga momenti kur Maqedonia do tjetë vend antari NATO, sa edhe do t'jap dorheqe, por pastaj të reteroj e këshume ratë. Fatkesish po shohim që edhe eksponent tjerë, apo parti tjera, shqiptare pjesë të qeverisë, po e këndojnë këngën e njëjtë të Bëdisë. Pra edhe ato po thuan që janë në qeveri për të kontribuar që Maqedonia të jetë vend antar i NATO-s dhe i BE-s. Edhe pse realisht ata nuk kanë dhënë asnjë kontribut më shumë se që ka dhënë opozita që gjitha proceset eurointegruese të përkrajnë vetëm që kanë marrë beneficionet pra të pushtetit. Unë e shoh që edhe në këto zgjedhje veçanërisht nga partitë e shumicës qeverisë, veçanërisht ato shqiptare, në pamundësi për të ofruar një ofertë reale për zgjidhjen e problemeve të përditshme të qytetarëve, sepse më edhe nuk ju besojnë, edhe po të ofrojnë vende pune, edhe po të ofrojnë zhvillim ekonomik, arsim, kulturë e kështu me radhë, qytetarët nuk ju besojnë. Dhe kur nuk ju besojnë qytetarët, ata këtë janë të vetëdijshëm dhe përsëri do të shkojnë me një ideal që është shumë i largët. Këtë rast antarësimi në Bashkimin Evropian, dhe unë pres që veçanërisht partitë shqiptare pjesë të koalicionit qeverisës edhe më tutje të kenë lejtmotiv të politikë bërjes dhe të kërkojnë edhe një mandat që Maqedoninë ta bëjnë antar të Bashkimit Evropian. Sa i përket opozitës, ne si Lëvizje Besa një kohë të gjatë jemi në përpilim të platformës elektorale të zgjedhjeve të 2020-s dhe në këtë rast pra ne do të ofrojmë një platformë e cila fillimisht është e mbështetur në një studim të cilin ne kemi porositur që të shohim se cilat janë nevojat dhe problemet reale të qytetarëve veçanërisht atyre shqiptar të cilve ne ju drejtojmë dhe kërkojmë votën dhe nga aty kanë dalë disa çështje të cilat janë me prioritet për qytetarët shqiptar të Maqedonisë së Veriut dhe konform kësaj tani më jemi në fazën e dytë të konsultimit të atyre pra që kanë dalë si kërkesa të nevojave të përditshme të qytetarëve me struktura tona. Pra jemi në procesin e diskutimit të brendshëm të kësaj platforme që në fazën e ardhshme pra të diskutojmë me ekspertë të fushave dhe çështjeve dhe problemeve të adekuate që të ndërtojmë një platformë e cila platformë në pjesën më të madhe do tjetë pjesë e programit të qeverisë ardhshme. Pra, në këtë drejtim, fatkeqësisht presë që edhe më tutje eksponent veçanërisht të BD-s, përshkak se më është bo banale të bërtasin në përtubi me UÇK, tash do të bërtasin BE dhe NATO. Zotri Kasami, a mund të na thoni se, si pas jush, gjithnjë, a janë mbyllur çështjet etnike në Maqedoninë e Veriut sa i tangojnë shqiptarët, apo ka ende çështje të hapura?
Këtë pyetje parashoj duke patur parasysh gjithnjëherë më shumë kritikat e lëvizjes Besa që i adreson tek qeveria aktuale sa i përket edhe ligjit për gjuhën dhe përdorimit të flamurit, edhe problemeve të shumta që kemi në shkolla, në arsim apo shëndetësi. Përderisa gjuha shqipe nuk është gjuhë zyrtare me kushtetutë, përderisa ne do të lejojmë që ajo gjuhë të bastardohet si gjuhë 20%, shqiptarët nuk do të mbyllin çështjet e tyre etnike. E dini që para referendumit ne si Lëvizje Besa insistuam që edhe për një interes më të lartë ne mund të përkrahim procesin e votimit apo të ndryshimeve kushtetuese, por me atë që do të insistojmë që edhe më tutje çështjet e të drejtave kolektive të shqiptarëve të mbetin të ngelin të hapura. Dhe për këtë ne udhëtuam bashkë me, domethënë si opozit, po bashkë me eksponent të diasporës shqiptare deri në Washington, ishim në vizit në departamentin e shtetit ku qartë që treguam se çështjet etnike të shqiptarve edhe më tutje ngelin preokupim kryesori tyre. Dhe edhe zhvillimet e fundit këtu në Maqedoni, ku edhe më tutje kemi diskriminim në baza etnike, tregojnë që pa pasur një barazit të plot kolektive, kombëtare të shqiptarve me maqedonasit, edhe të komuniteteve të tjera pakic, nuk mundet që të ketë Maqedonia një rrugtim stabil drejt ardhmërisë së saj europiane. Dhe kur e them këtë, e flas me kompetencë të plotë, sepse edhe në studimin të cilin e kemi bërë dalin ato katër çështje në krye të gjitha kërkesave të shqiptarëve dhe më tutje mbetet barazia e tyre etnike. Por këtu vjen në shprehje edhe një dimension tjetër i barazisë dhe ai ka të bëjë me barazin në nivel personal apo individual. Më shqiptari ndjehet i rrezikuar edhe si individ, sepse për gati 17 vite BDI e ka diskriminuar qytetarin shqiptar duke punësuar militant partijak dhe në asnjë moment nuk e ka lënë të vinë në shprehje kualiteti dhe meritokracia. Përsëri edhe më tutje pra mbetet problem i qytetarit shqiptar stabiliteti i ekonomisë, institucioneve dhe i këtij shteti. Në vazhdimsi pra kur vinë çështjet shqiptare në të realizon apo kërkesat shqiptare, shqiptarve ju anëzjerin parasyve dhe ju aplasin fytyrës stabilitetin e këtij shteti. Ne kërkojmë që një herë për gjithmonë të mbillen çështjet e stabilitetit dhe të rrugtimit dhe të thuash në perspektivës euroatlantike të Maqedonisë të dakordohemi që të gjithë se nuk ka ndonjë mundësi tjetër, ndonjë opsion tjetër për Maqedoninë, që një herë për gjithmonë ti rikthehemi problemeve reale me të cilat ballafaqohemi, ekonomisë, arsimit, shëndetësisë dhe gjithë atyre problemeve të cilat ne ballafaqohemi që nga momenti kur dalim nga studioja e juaj. Zë Kasami, çka mbetet me idenë të cilën e promovoi Lëvizja Besa për ridefinimin e shtetit? Do të ketë ndonjë ridefinim të kësaj ide edhe në këtë platformë për zgjedhjet e parakohshme parlamentare? Sigurisht. Përderisa Lëvizja Besa nuk bëhet pjesë e qeverisë dhe ta bëj pjesë të programit qeverisës ridefinimin e shtetit, ajo do të mbetet një ide, do të mbetet një ofertë për një Maqedoni europiane. Në asnjë moment pra ideja e ridefinimit nuk është e vdekur. Ideja e ridefinimit do të vazhdoj të jetë gjallë, po aq sa do të jetë gjallë Lëvizja Besa dhe po aq sa ne do të vazhdojmë që të promovojmë atë si koncept bazë të funksionimit tonë. Edhe çështjet të cilat ne i parashtrojmë dhe të cilat ju ofrojmë qytetarëve si shtyllat kryesore të ofertës sonë para elektorale që kanë të bëjnë me barazin, me ekonominë e zhvilluar, që kanë të bëjnë me stabilitetin e shtetit dhe të institucioneve, që kanë të bëjnë me ardhmërin euroatlantike të Maqedonisë, janë çështje që ndërlidhen me ridefinimin e Maqedonisë si një shtet i barabartë për gjithë qytetarët. Një barazi të plot, pra, si në rrafshin kolektiv të etnik apo kombëtar të shqiptarve me maqedonasit, por edhe në rrafshin individual, çdo qytetar i këtij vendi duhet ta ndjejë veten të barabartë
do ketë mundësi të barabarta, të jetë i barabart para ligjit, ashtu siç është me kushtetut dhe ligjet e këtij vendi të ndjetë vërtet dhe të ofrohet një barazi në gjitha fushat, pra si etnike, ashtu edhe individuale. Zoti Bilalli, Lëvizja Besa në këto zgjedhje të parakohshme parlamentare do të shkon vetë apo mundësinë një fitore eventuale e shihni edhe në koalicionim me parti tjera? Lëvizja Besa vazhdon të artikuloj fuqishëm zërin opozitar. Ne mundohemi që të jemi aktiv në gjitha fushat dhe kompleksitetin që ofron politikë bërja, duke nisur nga përpilimi dhe resurse që orientojmë në përpilimin e një platforme tani më elektorale, duke vazhduar që të përmbillim ristrukturimin e partisë në të gjitha strukturën e saj nga niveli qendror deri në nivelin lokal, pra deri në celulat më të vogla të saj, duke vazhduar me aksionet e përditshme të rinis Lëvizjes Besa, të cilat janë bërë shenjë identifikuese rinis shqiptare të Maqedonisë Veriut dhe duke reaguar dhe duke ngritur zërin e protestës për çdo gabim dhe devijim të kësaj qeverie. Pra, ne si Lëvizje Besa punojmë fuqishëm që të jemi zëri opozitar dhe këtë zë opozitar ta ofrojmë rreth Lëvizjes Besa dhe rezultatet po shihen kohëve të fundit, ku ne gati se çdo ditë kemi një prurje të re, gati se çdo ditë kemi njerëz të cilët përqafojnë idenë e Lëvizjes Besa dhe kjo shkon në dy rrafshe. Edhe figura të rëndësishme të jetës, thuash, shoqërore të shqiptarëve të Maqedonisë, po i bashkojnë Lëvizjes Besa, por i bashkojnë edhe grupet të tëra të rinisë. Ne mbrenda këti muaj do të promovojmë edhe prurjen e radhës të një grupi më të madh të rinisëve, të cilët jo vetëm formalisht i bashkojnë Lëvizjes Besa, po që nga momenti ku janë pjesë e Lëvizjes Besa, janë pjesë aktive e gjitha aksioneve të Lëvizjes Besa. Pra, aktivistët dhe rinistët e Lëvizjes Besa janë rinistët e vetëm të cilët ballafaqoheshin me këtë shtet dhe këtë qeveri të padrejtë. Opinioni i një aksione të Lëvizjes Besa edhe mbrenda verës, kur të gjithë mendonin se ku do të shkojnë në pushimet verore, rinistët e Lëvizjes Besa në atë nxehtë të madhë dolën që t'i presin mërgjimtarët tanë në kufi dhe aty u ballafaquan me policinë. Ishte një situatë absurde, ku policia nuk lejon që në Tabanovc rinia Lëvizjes Besa të pres me një ujë të ftohtë ata të cilët e mban gjallë ekonominë e Maqedonisë dhe nuk shkoi 2-3 ditë më vonë, po e njëjta polici, po e njëjta uniform në Bogorodic pret me ujë të ftohtë, pra ata turist të cilët shkojnë dhe parat e tyre i harxojnë në Greqi, ku kishte edhe sërb apo edhe të qytetarë të shteteve tjera. Pra, kjo është një absurd dhe kjo të regon qasjen e këty shteti karshi shqiptarve. Rinia e Lëvizjes Besa pra ishte forca apo ishte drita në tunelin e kësaj qeverie të dështuar në çdo plan dhe kjo rini do të marë fatin e saj me 12 prill që të bëjë ndryshimin. Sigurisht që këtu nuk dua të jemi ekskluzivist dhe të themi se nuk jemi të gatshëm që të bashkëpunojmë. Pra, krahas gjitha këti angazhimi në planin partiak, ne edhe më tutje bëjmë dorën e shtrirë për bashkëpunim opozitar dhe këtu, pra nuk e kam fjalën vetëm të partive politike, por ne jemi të interesuar që në këtë bashkëpunim opozitar të jenë pjesë gjitha forcat dhe faktorët opozitar, duke përfshirë profesor, duke përfshirë njerëz aktivistë të shoqërisë civile, duke përfshirë edhe diasporën si një element i fuqishëm i shoqërisë shqiptare në Maqedoninë e Veriut. Zotri Kasami, kur flitni për dorën e shtrirë të një bashkëpunimi të mundshëm për zgjedhjet e parakoshme parlamentare, në paraqitjet e tuaja publike, sikur se çdo herë përmendet vetëm Alianca për Shqiptar. A dhe të thotë kjo nëse menjanojmë mundësinë e ndonjë bashkëpunimi me Bashkimin Demokratik për Integrim, sa është kjo derë e hapur e opozitës edhe për parti tjera, këtu para se gjithash kam fjalën për Alternativën dhe për Partinë Demokratike Shqiptare? E kam thënë edhe një rast në raste tjera, duke u bazuar në
aktivitetet tona të përditshme në shtrirjen dhe në aksionet e përditshme dhe në gjitha planet si lëvizje BESA, ne besojmë fuqishëm që mund të sfidojmë pushtetin aktual tek shqiptarët të grumbulluar rreth BD-s. Por, pse jo, për t'u dhënë një siguri më të madhe qytetarëve, ne jemi të gatshëm dhe punojmë në atë drejtim që të kemi një bashkëpunim opozitar në këtë rast me partinë tjetër opozitare. Por, nëse shkojmë një hap më tutje që të kemi një koalicion të gjithë partive dhe gjithë spektrit politik shqiptar për të dalë në zgjedhje, sigurisht që kjo opsion duhet të ketë një arsyetueshmëri shumë të fuqishme. Nëse ne duam që pjesë të këtij bashkëpunimi të bëjmë edhe partitë të cilat edhe sot e kësaj dite janë bashkë në qeverinë e BDI-s, atëherë ne votuesin opozitar duhet të përgatisim se përse ne duam që të jetë pjesë e këtij bashkëpunimi edhe një parti apo edhe parti të qeverisë. Pra, atëherë ne duhet që publikisht jemi të sinqert me publikun dhe të pranojmë se nuk jemi të fort, nuk kemi mundësi, potencial, resurse që bëdin njëre për gjithmonë të qojmë në opozit dhe duam që në kampin ton të ofrojmë edhe parti të qeverisë. Unë kam thënë edhe në situatat të tjera, Lëvizja Besa është e gatshme që të diskutoj edhe këto mundësi, edhe këto opsione të bashkëpunimit, po vetëm atëherë dhe atëherë kur do t'i absolvojmë të gjitha mundësit e bashkëpunimit të pastër opozitar, së pari, mbrenda subjekteve opozitare, pastaj të forcave tjera opozitare, dhe kur të konstatojmë se ende na duhen bashkëpunëtor, partner, që votuesit i japim një garancë të plot se përfundimisht BD do të jetë në opozit pas 12 prillit, atëherë ne jemi të gatshëm që të bisedojmë dhe të ndëgjojmë argumentet e atyre të cilat thonë se në këtë bashkëpunim opozitar duhet, në fakt në këtë bashkëpunim tani më, jo vetëm opozitar, një bashkëpunim i cili mund të ishte të gjithë për të mundur BD-n, po mu kjo nuk më duket në këtë rast shumë e qëndrueshme edhe shkaku i ndërtimit të një platforme opozitare. Atëherë ne futemi, nëse nga momenti kur në këto kalkulime futim një parti të qeverisë, ne futemi në atë të cilën e ofron, pra lideri BD-s Ali Ahmeti, cili thot se hajde bëhuni të gjithë për BD-n për të treguar superioritetin dhe forcën e tij, e cila nuk është pra reale. Prandaj edhe një herë Lëvizja Besa punon fuqishëm që edhe si parti politike të sfidoj BD-n, jemi të gatshëm për një bashkëpunim opozitar me partinë tjetër opozitare, jemi të gatshëm që këtij bashkëpunim opozitar ti inkorporojmë edhe figura të tjera të cilat kemi shembuj pozitiv, kemi shembuj të cilat ne i pam në zgjedhjet presidenciale, ku një figur, si që ishte profesori Blerim Reka, e bëri ndryshimin dhe e mundi kandidatin e qeveris me 2-1 i përkrahur nga dy parti opozitare. Pra, ende vlerësoj që nuk i kemi eksploatuar të gjitha mundësit e një bashkëpunimi të pastër opozitar, që të vim të konstatimi se na duhen edhe partner të tjerë, që të forcojmë blokun e partive dhe gjitha aktorve të cilët do ta sfidojnë BD-n në zgjedhjet e 12 prillit. Zoti Kasami, gjithnjë duke pasur parasysh përvojat e demokrative perëndimore, duke filluar edhe me opozitën në Hungari apo Poloni, do të isha kthyer prapë në Maqedoni. Sa është e mundur formimi i një fronti të përbashkët opozitar për këtë zgjedhje të parakoshme parlamentare, dhe qoftë që kjo opozitë të udhëhiqet se gjithnjë më shumë në opinion po lakohet emri i profesorit Blerim Reka, që një intelektual i pavarur edhe të udhëheqë këtë front të opozitës. Edhe një herë, ne si Lëvizje Besa jemi të interesuar për një bashkëpunim opozitar dhe punojmë fuqishëm që të ketë një bashkëpunim opozitar, por ajo për të cilën gjithashtu ne jemi të angazhuar që ky bashkëpunim opozitar të ndërtoj një platformë në bazë të së cilës nesër këto parti fituese, sepse nuk është çështja vetëm të dalin fitues në zgjedhjet e 12 prillit, është çështja që atë platformë fituese sa do të kemi mundësi që ta bëjmë pjesë të programit qeveritar. Pra, nëse ne
arrim që të ndërtojmë një platformë fituese dhe nëse arrim rreth asaj platforme fituese të grumbullojmë kuadro të cilët kanë kapacitet moral, profesional dhe kanë vullnet që t'i qëndrojnë kësaj platforme deri në fund, edhe përkundër joshjeve të cilat në baza individuale nesër si përfaqësues të popullit mund t'ju afroj qeveria, ne jemi të sigurt se vetëm atëherë do të bëjmë një ndryshim për mirë, sepse opinioni e din, është informuar ajo që i ndodhi pra lëvizjes Besa. Pra, në momentet kur Lëvizja Besa gërkonte ridefinimin e shtetit dhe në bazë të kësaj bisedonte me qeverinë, për të qenë pjesa platforma e ridefinimi pjesë e programit qeveritar, u pa që qeveria shkoj në planin B. Dhe i plan B ishte që nëse nuk mundet pa kushte të marrë Lëvizjen Besa në qeveri, i mori disa individ dhe mendoj se me atë e dëmtoj Lëvizjen Besa. Ne nuk duam që përsëri mbas 12 prillit në përsëritje të njëjta. Ne duam që po aq sa jemi të interesuar që të ndërtojmë një platformë të fuqishme opozitare rreth kësaj platforme, të grumbullojmë njerëz të cilat kanë kredibilitet moral dhe profesional që kur të ulemi me Partinë Maqedonase për të biseduar për qeveri, të qëndrojmë fuqishëm rreth asaj platforme që një pjesë e konsiderueshme saj të jetë platformë apo të jetë program qeverisës. Si Bilali, Lëvizja Besa paralajmëron dhe dëshiron ta fiton BDI në këto zgjedhje parlamentare, gjithashtu edhe Alternativa Shqiptare. Ti kthemi numrave matematikës së votave në zgjedhjet e fundit parlamentare në vitin 2016. Ato flasin se vetëm një opozitë e bashkuar mund ta rrezikon apo mund ta fiton Partinë Shqiptare aktualisht që është në pushtet. Numrat flasin. Në zgjedhjet e 2016-s, në zgjedhjet parlamentare, BDI fitoi 86.700 vota apo 10 mandate të deputetëve. Besa 58.000 me 5 deputet, Alianca 35.000 me 3 deputet dhe PDSH me 30.000 e diçka vota, 2 deputet. Që do thotë një matematik e thjesht, vetëm nëse grumbullon apo bashkohen votat e partive opozitare, mund të pritet për ndonjë fitore eventuale. Ndryshe, vështirë mund të rezikohet partia në pushtet. Matematikat janë të tilla dhe këtu nuk ka diskutim, nuk kam koment rreth kësaj, prandaj ne jemi të interesuar edhe për një bashkëpunim opozitar, por sigurisht që në këtë drejtim unë do të kisha një ftesë, edhe pse është herët për zgjedhje, do të kisha një ftesë për gjithë ato faktorë të cilët duan të bëjnë ndryshimin. Që nëse nuk mund të jenë faktor për të bashkuar opozitën shqiptare, të jenë faktor të cilët do t'i bashkohen njërin nga këto opsionet të cilat janë pjesë opozitës. Edhe kjo vlen pra edhe për votuesin shqiptar, nëse duam të bëjmë ndryshimin. Atëherë është e dëshirueshme dhe e pëlqyeshme që të ketë një bashkëpunim opozitar, po atë të cilën unë do të kisha dashur më shumë se sa Lëvizja Besa të jetë fituese këtyre zgjedhjeve, do të kisha dashur që shqiptarët e Maqedonisë përfundimisht mos e votojnë BDI-n me 12 prill dhe njëherë për gjithmonë BDI-n ta çojnë në opozitë. Ashtu siç ndodhi në Kosovë, pra kur partit opozitare, edhe pse nuk dolën të bashkuara, ata fituan shumicën e votave të qytetarëve të Republikës së Kosovës dhe sot janë në bisedime për të bërë qeverinë. Pra edhe në Maqedoninë e Veriut, unë uroj që të ndodhë një bashkëpunim opozitar dhe punojmë fuqishëm një bashkëpunim opozitar, por edhe po të mos ndodhë një bashkëpunim i tillë, unë do t'i kisha ftuar votuesit shqiptar në Maqedoninë e Veriut që të votojnë opsionin e opozitës dhe të dënojnë për dështimet e tyre partitë të cilat janë pjesë e qeverisë. Dhe vetëm kështu, ne si votues, ne si eksponent jetës përditshme, mundet që të kontribojmë që të shohim BDI-n në opozitë dhe të shohim se si mund ajo të reformohet kur të jetë pjesë e opozitës. Përderisa bëjmë ftesa për bashkëpunim të opozitës dhe në anën tjetër asnjëri nga këta eksponent nuk japin edhe kontributin më të vogël që të ketë një bashkëpunim mes opozitës apo të bashkangjiten njërin nga këto opsionet cilat sot janë në opozitë, nuk e shoh këtë ftesë nga krijuesit e mendimit publik si të sinqertë.
Hajdeni se sot jemi më shumë se më të rizikuar se kur. Hajde të gjithë të bashkohemi rreth frontit opozitar, ta sfidojmë BD-n, ta dërgojmë në opozit dhe pastaj shqiptarët të jenë të përfaqësuar në institucionet e Maqedonisë së Veriut. Kur flasim për këto 58.000 vota televizës Besa në zgjedhjet e 2016 për zgjedhjet parlamentare, këtu nuk duhet më njanuar fakti se këto vota janë kur lëvizja Besa ishte në rritjen më superiore, por pas kësaj ndodhi edhe ndarja. Një pjesë tani më i takon kraut të Afrim Gashit me subjekt i cili po funksionon si alternativë. Më intereson, zotri Bilali, a jeni të gatshëm, a ka vend dhe mundësi gjasa për t'ja shtrirë dorën dhe për të bashkëpunuar edhe me alternativën si Lëvizje Besa? Unë besoj që ashtu si në situatat të tjera, që fati shqiptarve të Maqedonisë ka qenë i lidhur me fatin e shqiptarve të Kosovës, edhim që pas luftës çlirimtare në Kosovë ndodhi një luftë e tillë në 2001 në Maqedoni, edhim që në një kohë të gjatë në Kosovë udhëhiqej qeveria nga partitë të dala nga lufta, e njëjta ndodhi edhe në Maqedoni, dhe sot pra kemi në Kosovë një strukturë të re politike të cilat po bëjnë bisedime për të bërë qeverinë. Në këtë plan, ishte, dhe më thënë, fati i lidhur përsëri shqiptarve të Maqedonisë me ato të Kosovës, ku në të njëjtën kohë i ndodhi një proces i tillë vetëvendosjes në Kosovë dhe i ndodhi lëvizjes Besa në Maqedoni. Zgjedhjet e fundit në Kosovë treguan se vërtet a ndodhi përçarja në vetëvendosje apo vetëm disa individ të cilët arritën të faktorizohen përmes kësaj partije politike që të shiten të pushteti, e cila i ndodhi edhe Lëvizjes Besa. Unë besoj fuqishëm në gjithat përkrahje të cilën e kemi në teren, që Lëvizjes Besa nuk i ka ndodhur përçarje. Vetëm se tre deputet e keq përdorën vullnetin e votuesve të Lëvizjes Besa, angazhimin dhe djersën e aktivistëve të Lëvizjes Besa, që pa kushte apo për kushte personale të shiten të qeveria, dhe unë besoj që fati këti subjekti politik do tjetë fati i Partisë Social-Demokrate të Kosovës. Prandaj unë as që dua të hargjoj më shumë ko për të biseduar për çështje të tilla, sepse të them të vërtetën, kam hargjuar shumë ko. Gati një vit e kam hargjuar para se ata të marrin guximin që të sfidojnë Lëvizjen Besa edhe publikisht dhe të kalojnë në radhët e qeverisë. Pra nuk dua edhe më shumë të humb kohë, sepse kemi një dinamik shumë të fuqishme për të përgatitur për zgjedhjet e ardhshme, dhe unë do t'ja lë kohës me 12 prill që të shohim sa ndodhi ndarja në Lëvizjen Besa apo vetëm disa individ u shitën tek qeveria. Në këtë dinamik të përgatitjes për zgjedhjet e 12 prillit, keni paralajmëruar se Lëvizja Besa fuqishëm po përgatitet dhe tërë përgatitja është ndarë në dy fronte. Për çfarë fronte bëhet fjalë? Sigurisht që ne krahas asaj që përgatitemi në përmbyllje të strukturimit ton, sepse tani më edhe si Partia 4 jemi pjesë e organizimit të zgjedhjeve, dhe kjo na imponon që në çdo lagje dhe në çdo mahall, në çdo vend votim, Lëvizja Besa të ketë aktivistët e saj për të mbrojtur votën opozitare. Pra na duhet një shtrirje në gjitha zonat ku janë të banuar shqiptarët, dhe në anën tjetër ne jemi të fokusuar fuqishëm që të përgatitim një platformë, ashtu siç e theka më herët, një platformë e cila nuk do të jetë me një patriotizëm falso. Pra një platformë e cila do të ketë parasysh nevojat e përditshme të shqiptarëve të Maqedonisë të Rinisë, shqiptarën e Maqedonisë. Nuk do të dalim me oferta qesharake, duke qenë pjesë e qeverisë, me oferta për ndalje të këtij egzodusi, kur ti je pjesë e qeverisë dhe mund këtë realisht të ndalish, por ne edhe nga pozicioni i opozitës nuk do të merremi me patriotizëm folklorik, por ashtu si që përmenda, me një institucion, me një agjension institut ndërkombëtar, në bashkëpunim të afërt edhe me IRIN, Institutin Republikan Amerikan, jemi në përpilim të platformës së Lëvizjes Besa, që unë besoj fuqishëm, kjo platformë do tjetë pjesë e programit qeveritar pas 12 prillit. Pra, ashtu si që punojmë
në rafshin e përmbilljes së strukturimit ton kapilar gjitha territorin ku janë të përfaqësuar shqiptarët, ne punojmë në përpilimin edhe të një platforme e cila pra është një proces shumë kompleks. Pas një studimi, ne tani jemi në fazën e diskutimit të brançëm, do të diskutojmë në debate të hapura edhe me ekspert të cilat jo detyrimisht duhet jenë pjesë e Lëvizjes Besa, që pastaj në një kongres madhështor ta aprovojmë si një platformë elektorale dhe të dalim para votuesve me atë të cilën deri tash nuk kanë dalur partitë shqiptare, por kanë dalur me platforma të cilat kanë qenë shumë të them jo serioze dhe aty shihet se deri tash nuk kemi pasur një parti shqiptare cila është futur një qeveri me një marrëveshje të shkruar. Ende unë nuk e di që një parti politike ka ofruar opinionit marrëveshjen për të bashkëqeverisur me Partinë Maqedonase. Pra ne me këtë platformë ju garantojmë votuesve të Lëvizjes Besa që pas 12 prillit ata do të jenë të përfaqësuar në institucionet e shtetit, jo vetëm me ministra figura të cilat nuk kanë asnjë pozitë reale, por do të jenë të përfaqësuar me një platformë dhe njerëz të cilët do të punojnë që ajo platformë të jetësohet si pjesë e programit qeveritar. Pra, deri tash ne kemi pasur situata të tilla kur eksponent Maqedonas të qeverive edhe të asaj paraprake të Grueskit, edhe kësaj të Zoran Zaevit, para faktorin ndërkombëtar ankohen se kemi ministra shqiptar të paaftë. Dhe ne nuk mundemi të realizojmë një program qeveritar me suksesshëm me ministra, siç ata i kanë përmendur ministrat e BD-s në vazhdimsi. Pra, ne duam që të kemi një platformë të qëndrueshme të cilën nuk do të mund ta kundërshtoj edhe pala maqedonase dhe një herit në krye të kësaj platforme të vendojmë aso njerëz kuadro të cilët do të jenë kuadro të përgatitur që atë platformë ta realizojnë në mandatin e ardhshëm 4-vjeçar. Në këtë platformë zgjedhore, a mund të priten edhe befasia pozitive sa i përket aspektit ekonomik, me qeni dhe shtet aktiv në kritikat për politikat në rafshin ekonomik të qeverisë aktuale. Një e fundit ishte edhe për menjanimin e tatimit progresiv dhe kthimit të sërishëm në tatimin e shesht. Çka këtu, çka do të ofroj Besa? Sigurisht që edhe këtu Besa do të jetë një do të ofroj një rësi të mirë për shqiptarët e Maqedonisë së Veriut. E din opinioni që në vitin 2017 unë personalisht garova për të fituar mandatin për të udhëhequr me komunën e Tetovës dhe edhe aty pra ishim partia e vetme e cila programin e saj për zgjedhjet lokale përpiloi në bashkëpunim me një institut sloven për thithje të fondeve evropiane. Edhe këtu sa i përket pra tani më zgjedhjeve parlamentare, ne jemi shumë të interesuar fillimisht që diasporën shqiptare ta kthejmë dhe ti mundësojmë që të investoj në Maqedoninë në trojet e tyre, sepse ata veshmë janë të lidhur emocionalisht, tani ju duhet një stabilitet, pra institucional, një siguri, një ekonomi e cila atyre do t'ju amundsoj që të investojnë paranë e tyre dhe ajo para të jetë mbrojtur pra nga shteti. Gjithashtu, do t'jemi të angazhuar fuqishëm pra që në programin ton elektoral të kemi një zhvillim të baraspeshuar pra rajonal. Fatkecisht edhe më tutje 17 vite pas 2001-shit, edhe pse është normë kushtetuese që 1% të investohet në zhvillim të baraspeshuar rajonal, nuk e shohim diçka të tillë. Pra edhe më tutje shkollat, spitalet, institucionet në Maqedoninë e Veriut, në Maqedoninë perëndimore ku në pjesën perëndimore të Maqedonisë së Veriut ku janë të koncentruar shqiptarët, kemi pra institucione, kemi objekte, kemi pra shkolla e spitale me kushte mizore. Pra ne duam që të kemi një zhvillim të baraspeshuar, ne do të ofrojmë një decentralizim të mirëfillt, jo vetëm deregullim si e kemi konstatuar edhe në platformën paraprake të 2016-s, po të kemi krahas barqes së kompetencave në nivelin e pushtetit lokal, të kemi edhe barqen e resurseve financiare, pra që vetë pushteti lokal të tuboj tatimet që të mund të financojë pra ingerenca që i ka. Lëvizja Besa edhe në zgjedhjet e 12 prillit do të ofrojë një platformë e cila do të mundësoj
që mërgata shqiptare të investoj parate tyre në Macedoni, do të mundësoj një menaxhim shumë të kujdesshëm dhe shumë ekonomik, pra të fonde evropiane, ne shohim që edhe këto fonde po keq përdoren nga politikan ton të korruptuar dhe jo mjaftueshëm shfrytëzohen, edhe pse Bashkimi Evropian ndan mjete të konsiderueshme për vendet si Macedonia. Pra, ne në platformën ton vlerësojmë që do të sigurojmë jo vetëm ofertën ton elektorale, por do të sigurojmë edhe burimet e financimit të kësaj oferte që të garantojmë votuesit tan se platforma jon do të realizohet gati 100% në mandatin arqëm 4 vjeqar. Do t'i kasamja, do t'a keni vështir t'a bindni mërgjimtarin shqiptar të investoj në vendlindje, kur gjithë në toni se ne kemi po përbalimi me një gjytësor të korruptuar dhe me një administrat jo profesionale. Po edhe këtu besoj që kërkesat e Lëvizjes Besa që më herët edhe në opinioni që me formimin e prokurisë speciale në kërkuam që të ketë edhe gjykatë speciale, ne kërkuam që të jetë një tërsi që korupcioni të gjykohet ai i niveleve më të larta nga kryeministri e poshtë dhe nuk ndodhi, ne më vonë përsëri e ofruam platformën për të ashtu quajturin vetting apo një vlerësim të gjykatësve dhe prokurorëve të shohim se nga kanë ardhur aty ku janë, të vlerësojmë pasurinë e tyre, të vlerësojmë ngritjen e tyre në karrierë, si kanë ndodhur, a kanë ardhur nga një ndonjë tefteri, ndonjë ministri apo kanë ardhur nga përgatitja e tyre të cilën e kanë pasur profesionale. Pra, ne do të punojmë fuqishëm që të kemi një gjyqësor të reformuar konform standardeve europiane dhe barabart me këtë në të njëjtën kohë krahas kësaj do të punojmë që të bindim mërgjimtarët tonë që të kthehen në vendlindje. Unë mua më duket absurde që të kemi një ministër të diasporës shqiptar i cili nuk ka dy lidhje me diasporën. Pra, në kohën kur qeveria merr për një pozicion tjetër, në një dikaster tjetër, një kuadër nga diaspora, ajo në të njëjtën kohë për ministrin e cila duhet të jetë forca motorike, pra e përkrahjes së diasporës këtu vëndon një kuadër i cili vetëm se është militant partijak i LSDM-s dhe nuk ka asnjë pra lidhje me atë që është nevojë përditshme diasporës dhe atë ta implementoj në programin qeveritar në gjitha fushat, sferat, u përmend pra një element është gjyqësori. Pra, ne do të angazhohemi fuqishëm që të bindim diasporën se vendi i tyre dhe paratë e tyre do të jenë të sigurta nëse investojnë në zonat shqiptare të Maqedonisë së Veriut. Keni ngritë zërin, jo randherë, edhe për autostradën Vlac-Shkup. Do t'ja leni këtë projekt të realizon BDI, do t'a vazhdoni ju, apo çka mbeti me atë idenë që këshit propozuar dhe një kohë më parë që autostrada të vazhdojtë edhe nga ana e Kosovarëve deri në Shkup? Po nuk ishte ide ima jo në një takim në qeverinë e Kosovës duke i biseduar mundësit që të përmbillet me sukses kjo autostrad, ata e ofruan, ja kishin ofruar për aprakisht qeverisë Macedonisë që gjithat infrastruktur për ndërtimin e autostradës 60 km në teritorin e Kosovës ta vazhdojnë edhe për 10 km e arshëm deri në qarkorin e Shkupit. Dhe sigurisht që po të donte, po të kishte vullnet qeveria e Maqedonisë në sot do të kishim të përfunduar atë autostrad duke marë parasysh dinamikën e ndërtimit të autostradës në pjesën e Kosovës. Unë mendoj që edhe njëherë për e përsëris atë që e kam thënë në rastet e kaluara që autostrada jo më shumë se 13 km Shkup Blac në varsish nga rast trajektorje që do të përcaktohet tregon realisht pozicionin e shqiptarve në Maqedoni, apo përfaqësimin, gjithsesi mos përfaqësimin e tyre në qeveri. Unë kam thënë edhe diçka tjetër që qeveria apo pjesa shqiptare, ministrat shqiptar, po të donin të ndërtojnë këtë autostrad, edhe pse tash nuk duhet të futem në definicione juridike, po në simbolikun e kam thënë edhe e them, që po të ndanin nga 2 milion
euro nga buxhetet me ministri të cilat thonë se në mënyrë autonome i menaxhojnë 5 ministra shqiptar nga 2 milion euro, 10 milion euro për 4 vite do ta kishin ndërtuar as pak pa pritur fondet e bankës europiane apo fondet e jashme. Derisa Kosova, një shtet në ndërtim e Sipër, gjeti fonde për të ndërtuar 60 sa kilometra rrugë, vetëm në pjesën me Maqedoninë, në pjesën e Kosovës që e lidh me Maqedoninë, Maqedonia që pretendon se duhet të jetë antari Bashkimit Evropian të hapë negociatat se është shumë para e në aspektin ekonomik për Kosovës, nuk gjen guximin, gatishmërinë dhe vullnetin për të ndërtuar këtë autostradë. Dhe shqiptarët e dinë që Maqedonia vetëm me dy shtete është e lidhur me autostradë. Është e lidhur me Greqinë dhe është e lidhur me Serbinë. A është kjo një mesazh për shqiptarët? Ne duhet ta parashtrojmë çdo votues dhe duhet këtë ju a parashtrojmë përfaqësuesve tan në institucionet e këtij shteti. Pse nuk kanë arritur për 17 vite, po edhe më herët, që me Kosovën dhe me Shqipërinë të lidhemi me autostradë. Edhe pjesa për të treguar ignorimin dhe nënçmimin që na bëhet në institucionet e këtij shteti. Edhe autostrada nga Kërçova zyrtarisht është Kërçov Ohër. Edhe pse gjithë e dim që rruga dhe shteti me rëndësi për Maqedoninë dhe qyteti rrjedhimisht është Shqipëria dhe duhet të kaloj përmes Strugës. Pra, vetëm kur vine shprehje pra Ohri dhe Struga, vetëm për të treguar se nuk ekzistojnë realisht shqiptarët, përfaqësuesit shqiptar në institucionet e këtij shteti për të mbrojtur interesin shqiptar, po ndodhin gjëra të tilla. Prandaj, ne si Lëvizje Besa ju garantojmë votuesve tanë që në mandatin e parë 4 vjeçar, rruga Blac Shkup do të jetë realitet. Zotri Kasami, edhe pse realisht koha për ndryshimin e kotit të zgjedhor e pamundson ndryshimin e tij në këtë afat prej 5 muajve deri më 12 prill, por më intereson vlerësimi, mendimi i Lëvizjes Besa. Është Besa për ndryshimin e kodit zgjedhor që Maqedonia të shëndrohet në një njësi zgjedhore dhe me lista të hapura? Lëvizja Besa ka dalë me qëndrimin e saj që Maqedonia në situatën në të cilën gjendemi mas miri do të ishte që të ishte në ndaj në tre njësi zgjedhore, ku do të bashkoheshin zona 5 dhe 6, zona 1 dhe 2 dhe zona 3 dhe 4. Kjo vlerësojmë që do të mbronte votën shqiptare. Nëse insistohet të ketë një zonë zgjedhore, ne atëherë do të insistojmë që përfaqësues shqiptar në vend votime të ketë në gjithë territorin e Maqedonisë. Të kërkohet që të jetë Maqedonia një zonë zgjedhore dhe një herit ne të kemi një grop të zez gjithë Maqedoninë lindore që shqiptarët mos kenë qasje se si ndodh procesi i votimit andej, a ndodh keqpërdorim i votave në baza nacionale ku ato vota mund të rriten në mënyrë artificiale në marrëveshje mes dy subjekteve të cilat janë pjesë atyre zgjedhjeve në Maqedoninë lindore në këtë rast VMRO dhe LSDM dhe kjo të dëmtoj votën shqiptare. Pra, përderisa Lëvizja Besa nuk do të ketë garancë që në çdo vend votim në Maqedoni, në gjithë territorin e saj, do të ketë së paku një shqiptar për të garantuar votën e shqiptarve në Tetov, në Shqipkovic, në Likov, gjithandej, ne nuk do të ishim të gatshëm që të votojmë një kod zgjedhor ku do të Maqedonia do të ishte një zonë zgjedhore. Pra, jo detyrimisht ne jemi kundër një njësi zgjedhore, po kjo të jetë sankcionuar me ligj që çdo vend votim të jetë multietnik ashtu si që është edhe Maqedonia. Përndryshe, ne dim që realiteti këtire 30 viteve demokraci ka të reguar që edhe në vendet 100% të pastra shqiptare, gjithmonë jo një, po ka pasur dje dhe më shumë Maqedonas, të cilët gjithmonë e kanë ngritur çështjen e keq përdorimit të votës, etiketimit të shqiptarve se votojnë familjarisht tek shumë rrat. Hajde ta shohim edhe ne si shqiptar se çka ndodh me votën në Maqedoninë lindore. Pra, që në këtë fazë kur ende Maqedonia nuk është e gatshme që të ballafaqohet me realitetin e saj multietnik, vlerësojmë që më e përshtatshme do të ishte ndarja në tre njësi zgjedhore dhe vota në zonën 5 dhe 6 ku shqiptarët janë shumicë, po edhe në 1 dhe 2 ku do të ishte përsëri bashk, do të ishin të numër të konsiderueshëm, do të ishte e mbrojtur derisa të vim në fazën kur qytetarët pa dallime etnike do të ishin të mbrojtur përfaqësimi i tyre në institucionet e shtetit.
Si rezultati i zgjedhjeve të parakoshme parlamentare të 12 prillit, u anulua edhe operacioni shumë i pritur statistikor regjistrimi i popullsisë. Edhe këtu, ne si Lëvizja Besa kemi parashtruar dy shqetësime. I pari ka të bëjë me politizimin e regjistrimit i cili po ndodh në vazhdimësi, edhe jo rastësisht kemi rezistencë nga shqiptarët për një regjistrim pra të cilin do të bënin të tjerët dhe do të na numronin të tjerët. Ne si Lëvizje Besa duam që regjistrimi të jetë proces statistikor me komponentën e tij ekonomik, po në asnjë moment me komponentën politike. Çka do të thotë, edhe më tutje në ligjin për përfaqësim adekuat të shqiptarëve ka një normë që thotë se përfaqësimi i tyre në institucionet e shtetit do të jetë konform regjistrimit të fundit. Pra, derisa ka norma të tilla të cilat neve na përfaqësojnë edhe në kushtetutë si 20% e kështu me radhë, ne kundërshtojmë fuqishëm që të ndodhë një regjistrim pa e pastruar fillimisht çështjen se kush regjistron. Edhe tash shqetësimi i dytë është edhe në këtë dimension se kush na regjistron. Përsëri po na ndodh një diskriminim në sy të opinionit edhe të brendshëm edhe të jashtëm. Përderisa në fshatin tim të lindjes, apo në Shqipkovic, apo në fshatra tjera, 100% shqiptare, detyrimisht duhet të ketë një Maqedonas në ekipin, në grupin regjistrues, në asnjë moment nuk është parashtruar çështja se pse mos ketë një shqiptar në Pehçev, në Krushev, në Delçev, apo në vende tjera ku jo nuk janë shqiptarët pra shumicë. Ne kërkojmë fillimisht depolitizim të regjistrimit dhe pastaj kërkojmë për mirëbesim të ndërsjellë ndër etnik që çdo ekip regjistrues të reflektoj realitetin multietnik të Maqedonisë. Dhe këtë, prandaj ne kemi kërkuar dhe kemi prezentuar edhe në takimin e liderve që më së miri që regjistrimi të bëhet pas zgjedhjeve të 12 prillit, që legjislatura e re, që struktura e re politike cila do të vinë në shprehje pas 12 prillit, ajo të marë përgjegjësin e regjistrimit. Për hir të së vërtetës, në gjithë botën regjistrimet ndodhi në vitin e parë të dekadës pra vijuese, në këtë rast regjistrimet do të ndodhi në gjitha vendet në vitin 2021, atëherë edhe ne për shkak se humbën vitin 2011, ta bëjmë 2021 ku është vit pra i natyrshëm i cili në bazë të rregullave pra të botërore ndodh pra vitin e parë të dekadës dhe ne kërkojmë që mos politizohet edhe në zgjedhjet të cilat janë, regjistrimi e kërkuam, kemi thënë edhe më herët edhe themi që regjistrimi të mbetet në vitin 2021. Zoti Kasami, në këtë periudhë keni shpeshtuar dhe takimet me ndërkombëtarë. Sa ata i akceptojnë shqetësimet e juaja, idet e juaja, sugjerimet e juaja dhe kërkesat e juaja? Aktori ndërkombëtar është një element i rëndësishëm në shtendërtimin e Maqedonisë veriut veçanarisht në relacionet delikate në të cilat të gjendemi si një shtet multietnik, por në fakt një shoqëri multietnike, por një shtet monoetnik me elemente etnocentriste të komunitetit Maqedonas. Dhe faktori ndërkombëtar, kur jemi këtu veçanërisht ai europian, insiston që atë të cilën e kërkon edhe Lëvizja Besa, që realiteti shtetëror i Maqedonisë të reflektoj realitetin e shoqërisë, pra realitetin multietnik. Në diskutimet me ta në vazhdimësi është ngritur shqetësimi që për atë është i pakuptim si mundet që në Maqedoni të ndodhin situata të cilat në momente nuk hezitohen të përmenden edhe në bisedat të ndërsjela mes funksionar të lartë të shtetëror, ajo të e cila ndodhi në përgjime dhe ku doli që thot Ministria e Punve të Mbrenshme e Famshmja Gordana, e cila thot më mirë tjetë Gomar dhe tjetë Joni se sa i palës tjetër. Pra, edhe më tutje në Maqedoni ekziston diskriminim shumë i thellë etnik, një argument tjetër në Tetovë, ku gjitha shkollat me dominancë janë shkolle me mësim në gjuhën shqipe, edhe sot e kësaj dite, gjitha shkollat e mesme
kanë emra të herojve Macedonas apo data të pakuptimta. Vetëm ka një iniciativ e këshilltarve në këshillin komunal të Tetovës Televizies Besa që të ndrojmë këto emra, reagim fashizoid erdhin nga partia e famshme e Zoran Zaevit një shoqëri për të gjithë. Pra edhe më tutje, ata farsën një shoqëri për të gjithë e kanë që ne të jemi të gjithë të deklarohemi Macedonas. Faktori ndërkombëtar nuk i pranon, këto dhe ne vazhdimisht ne ngrem këtë si shqetësim që projektet për një shoqëri dhe një shtet multietnik të vazhdojnë, që mos dorëzohen para dështimit ton që të ndërtojmë një shtet multietnik, dhe ne do të jemi partner serios i vendeve evropiane të ndërtojmë një shtet multietnik ku gjitha komunitetet do të jenë të barabarta para ligjit, gjitha komunitetet do të jenë me të drejta dhe mundësi të barabarta në jetën e tyre si private, po edhe në jetën e tyre në relacion me institucionet shtetërore. Zotri Bilal, ju faleminderit që ishit pjesëmarrës në argument. Faleminderit, ishte një kënaqësi. Shkues të renderuar, ndoqët të debatin e drejt për drejt argument. Ju faleminderit për vëmendjen, natën e mirë.